Niset njoni me shku një farë veni edhe thret aty, e thret zotin e shpisë, del ai, e çon n'odë, edhe p'i qet duhan, po nuk ja dhezi duhanin me shkreps, po e mur në gjak një farë gace aty, gati ju djegën durët e ja dhezi duhanin. A, po bojnë llaf, p'i thot i zoti shpisë, çka po boni, a po lodhni, a qysh i kini hesapet, a? Pa i mirë, bre vallai, tha edhe vetë, tha qështu, pak me do halle, me do... Bile, ta kum mësy për do pare, koxha fort që m'u shtu diçka, veç gati që s'pe boj dert këtë punë hiq. Se kur të pava që s'ma dheze me shkreps këtu duhanin po e more gacën atje gati u dogje, ma mirë s'po flas hiq. E, u çu zoti shpisë e nxor çelësin e çeli dallapin. E nxor dangun me pare. Tha fol, sa po të duhen. Tha se mos m'i pa rujt qështu senet, tha qëto pare sot s'i kisha. E nish, njeri duhet me punu, e duhet me fitu, veç pasha Zotin edhe mastraf mos me bo, se nuk kitëni.